Pa qartësi të mëdha janë paraqitur në sektorin e energjisë, pasi gjykata e apelit vërtetoi aktvendimin e shkallës së parë për shtyrjen e ekzekutimit të vendimit të zyrës së rregullatorit të energjisë për caktimin e tarifave të reja me ngritje. Edhe pse u pajtua të zbatoj aktvendimin e apelit, rregullatori i energjisë u është drejtuar sërish gjykatave për sqarime dhe kontestim. Duke qenë se aktvendimet nuk përbëjnë sqarime se si të zbatohen ato, duke krijuar paqartësi të mëdha të zbatimit, ZR-ja u është drejtuar gjykatave kompetente për udhëzime se si të zbatohet aktvendimi për shtyrjen e ekzekutimit të vendimit për tarifat me pakicë të energjisë elektrike. Njëkohësisht ZR-ja i është drejtuar gjykatës supreme për mes ushtrimit të mjeteve të jashtëzakonshme juridike. Gjykatës i është drejtuar edhe operatori sistemit transmisionit dhe tregut, KOST, i cili ka ngritur padindaj ZR-jes për obligimet që kjo e fundit i ka dhënë për mbulimin e humbjeve në 4 komunat në veri. Krahas gjendjes financiare, KOST i ka ngritur shqetësimin për rrezikimin e marrëveshjes së kyçjes në rrjetin evropian të operatorëve ENSO-E si pasojë e mungesës të hyrave, të cilat ndikohen nga aktvendimi i gjykatës. Në këtë situatë, edhe 3 ditë pas shpalljes së aktvendimit, kompania për furnizim KESCO shpërndau faturat e këtij muaji me tarifat e rritura. Teksa situatën e krijuar e vlerëson të jetë konfuze, eksperti i energjisë Trim Tërnava thotë se tarifat e vitit 2021 nuk kanë mbuluar kostot dhe marzhën e fitimit të pjesëmarrësve në sektor, për çka ai thekson nevojën e ndërhyrjes së shtetit. Mendoj që tash është koha e fundit ku qeveria, ministra, kryeministri duhet me marrë vendimet, duke futur parat në sektor. Nëse po e kemi të pamundur me rritë tarifat momentalisht, sektori ka nevojë për këto para për me operu në mënyrë të sigurt edhe me qenë gjendje me vazhdu operimit. Pasi përmend se për herë të parë një ndërmarrje publike pa ditë rregullatorin, ai thot se kosti po përballet me pasojat e vendimeve të gabuara. Vjen si pasojë politikave populiste, na çka kemi vendosur që tarifat e veriut mos me i kalkulu në kalkulim tarifave të komplet qytetarëve të Kosovës, se në anën tjetër dikushat pagesë do të me bo, pa drejtësisht kjo pagesë i ka kalu kostet si kompani publike që la gjenërën mjetë vetëm nga kjo vërmëtari, nuk ka rrinë me përmbush obligimet e veta, si dhe ka obligimet më dha ndaj rjetin ndërkomtar. Nisja e punës së Komisionit Hetimor Parlamentar për Menaxhimin e Krizës Energjetike, sipas tij, nuk duhet të pengojë ndërhyrjen financiare në këtë sektor, për të cilën është zotuar qeveria. Tërnava vlerëson se një reagim i shpejt i organeve të drejtësisë për të sqaruar situatën është urgjencë për sektorin e energjisë.